njëherë do të flasim për turizmin, pasi në këto ditë të para të muajit gusht, Saranda është e tej mbushur nga të huajt. Ndërkohë bizneset vendase thonë se në korrik pati një stepje të vizitorëve, të trembur nga tymnaja mediatike e rritjes së çmimeve. Saranda këtë verë nuk flet shqip. Në rrugicë e plazhit dëgjohen gjuhë të ndryshme nga grupe turistësh që vijnë nga gjithë bota. Gushti ka nisur ndryshe këtë sezon veror për qytetin e Sarandës, së pari për tipologjinë e turistëve ku vihet re, një prezencë më e madhe e atyre të huaj krahasuar me vizitorët vendas, por ajo çfarë vihet re është edhe ndryshimi i çmimeve nga tur operatorët, të cilët sigurisht kanë nxitur edhe lëvizjen më shumë gjatë këtij muaji. Duhet ndjekur një strategji shumë humane, padyshim e lidhur me interesin, por padyshim duhet të patur kujdes pasi të gjithë përfaqësojmë këtë industri. Edhe muajt prill, maj, qershor ishin plot sipas tur operatorëve. Korriku ndryshoi me një stepje nga vizitorët kryesisht vendas. Disa operatorë lidhen me tarifat e shërbimeve e disa me tymnaje mediatike për abuzim me çmimet. Ky sezon ka filluar jashtëzakonisht mirë, ka pas një ecuri të jashtëzakonshme. Mbas një tymnaje mediatike, po unë e them me bindje të plot që ka një rënje të shqiptarëve, jo të huajve. Rritje të huajve dhe rënje të shqiptarëve. Në qoftë se të gjithë hotelet do kishin bërë një ulje çmimesh, edhe oferta pak më të mira patjetër për çdo gjë, mund të kishte reflektuar për më mirë. Kryetari i Unionit Turistik të Sarandës pohon se gushti për nga rezervimet ka përcjell me 15% gushtin e 2023-shit. Na rezulton të jetë si viti i kaluar me një rritje, thoshja ndoshta 15%. Ndërsa në Saran nga porti hyn mbi 3000 turistë në javë. Është era e parë këtu dhe është shumë bukur. Zgjodhëm të vim në Sarandë, më pëlqen shumë. Qyteti i mrekullueshëm, gjithçka është fantastike. Në Sarandë ka pëlqyer deti sepse ka qenë shumë i pastër. Saranda në verë shëndrohet tërësisht, por motori i saj, siç thon tur operatorët, është Ksamili. Plazhet e të cilit vazhdojnë të zënë faqet e para të medjave ndërkombëtare. Në këtë moment jemi në situatë të mirë dhe rezulton që edhe lëvizja ekonomike, le themi, në tregun e Sarandës dhe të Ksamilit duket më fuqishëm. Plazhet e Treishujve, pasqyrat, ai pulbardhave e mjaftëgjerë të tjera janë më të preferuarit, ai sa vështirë të gjesh vend të bosh. Numrat e muajit gusht thon tur operatorët janë premisë mirë dhe për shtatorin ku mjaft hotele janë të prenotuar. Dhe loja me ndryshimin e parë syshëm të çmimeve është një leksion i mësuar.